20 persona gjatë natës në brëmshme. Ajo që kemi pasur shumë shqetësime probleme, kemi qenë vetëm në dy familje të cilat nuk kanë pranuar të evakuohen nga banesat e tyre, të cilat në bashkëpunim me policinë edhe policinë e shtetit dhe me policinë ushtarake, kemi mundur që ti bindim, ti ku edhe ti marrim edhe me forcë për të evakuuar. Pretendimet e tyre për mos të lëvizjen nga banesat ishin shumë qenë aktive. Kam banesa atyre dhe nuk doni që t'i vini vetëm. Gjese si në morën masë të vete, baktitja u poqim dhe i qonë në vëndet të sigurta, në vëndet që ishte caktuar nga kryetari bashkisë. U humbje në baktitja rasur? Jo. Jo. Kjo është pozitive kësa i radhe, që s'kemi deri tani asë një humbje në gjën e gjallë, të raportuar nga fermere, në gjithë këto zonë. Janë bindur për largimin e baktitjeve në ndryshë nga 2015-a. Janë bindur për banesave i kajur uj është për tuaj se minimal në raport në 2015. Kështu që dëmi që mbedet i konsiderushum është dëmi në gjithë të tora bujësore, të sigurisht me treqen e uj do të bëjmë pastaj vlerësimin e duhur. Niveli ujrave ka qenë katastrofik, ka qenë maksimal, edhe nga specialistët, edhe nga vetë banorët, duke bërë një krasim me 2015-ën, nga orat 3-4 e mëngjesin the që janë të rregjur ata që masin atje. Po, atje s'kishte më, ka kaluar te jashtë. Nuk ke masin dot më, sepse kish kaluar niveli 9. Pra maci atje në Malia ishte deri te 9, ajo ka kaluar 9-ën, kështu që ndërkohë në 2015-ën niveli ka qenë 7.8-8.2. Pra është jemi rreth 80, minimalisht 80 cm më shumë se sa 2015-ën. Po, kësa e radhe dëmet janë shumë të ulta, raport në 2015, në qofë për masat e mara, qofë për sensibilizimin që i bëmë banorve, për bashkëpunimin që i pas me gjithë institucionet. Dhe nga vipamja e infrastrukturës ka mbajtur shumë mirë ajo pjesë që kemi ndërhyrë. Mendoj që edhe pastrimi disa rrjeteve kryesore, sidomos në fushën e Levanit, ka bërë punë e vetë. Sepse shikonim që Vjosa ka pas një evadim shumë të madh të ujrave. Edhe gjithë kjo fusha, po thuaj se po evadon ujë në mënyrë shumë të shpejtë. Do të thotë kjo ka qenë ndihmë shumë e madhe. Duke krahasuar gjithmonë me 2015, që sasinat e ujrave ishin më të pakta dhe dëmet ishin shumë të mëdha. Kështu që pastrimi i këtyre skemave nuk ka pas çarje arginaturash, ka ndikuar investimet e bëra gjatë vitit 2016-2017. Por ajo që ka qenë kryesore, ka qenë gatishmëria hidrovore me kapacitet të tëtë që para 5 ditash, që ka lehtësuar dhe sasia ujë që ka ardhë dhe ka gjithë sistemin e kullues të filtruar. Ka funksionuar linja dytësore hidrovore pa tjetër. Ndërkohë kemi favor që nuk kemi shumë dallë gëndetë. Vendeti ka bërë shumë të rëqe. Nuk ka dalë shumë në vetë, që në 2015 kishim të aposin dhe në prirjet. Pa situatër me që në problemë shumë. Kjo se në vendetën para 2 vjetës, ka qenë 450 banesa të dëmtuara, ose të përmbytura, si të uash, aktualisht me një dërësim para prak, janë 220. Me gjitha të, situata është që neve presim akoma është në rëndin, ka një lojë risku, si të uash edhe 2 orë, asaj që shpresojmë që kjo situatë përmirësohet, pasi dhe indikatorët që janë të rrel, janë të tillë që është ullur rreth 60 cm niveli në Memalia, që është përmirësore. Por ajo vjen pas 6 orësh, si thua, rreth orës 15 pas ditë fillojnë të vëqë, si pas gjohëm, dhe të të qëmë në vëqë.
Pastaj ditë të tjera nuk ka parashikime negative. Ditë të tjera do ketë parashikime rreshësh, por nuk japin ndikim në përdalje nga shtrati. Paktën situata meteorologjike e parashikuar për datën 3 dhe 4 nuk jep efekt anësor. Jo, ishte shumë e frikshme situata sepse faktikisht te kaloi 2015-ën në mënyrë shumë ka qenë 56% shumë. Edhe ishte një sprovë e madhe për gjithë ndërhyrjet që kemi bërë, po që treguan dobishmërinë e tyre. Tani faktikisht duke u nisur nga pikat e dobta të kësaj situate, duhet që të vazhdojmë ndërhyrjet aty ku faktikisht identifikohet domosdoshmëria për vijimin e krijimit të infrastrukturës të sigurisë dhe të mbrojtjes në mënyrë që të kemi shumë më tepër imunitet kur të vi tjetra, se tani këto janë bërë ciklike dhe për shkak të gjithë ndryshimeve të klimës së kësaj herë dhe gjithë bota me këtë punë merr. Paka shumë i kemi qartë tash pikat e dobta ku duhet të ndërrim ato, po pse donim edhe prefektin mbrëm, kështu që duhet që ne një sa të heqim këtë situatë, ne një duhet të bëjmë projektin. Të bëjmë ndërrimet për kaca, është shumë e rëndësishme. Sepse sa kanë gjanë dirohet do pakja, sa po nxor. Atje me skaf. Po po. Janë edhe në ferra, janë dy operacione që janë duke kryer trupat tonë në Barka, janë dy persona që sot janë bllokuar domethënë gjatë natës, e tani në mëngjes janë identifikuar. Kam bërë tire, ka nisur njerëzit, domethënë, kanë marrë kontakt. Kemi qenë pa parë këtë. Ne kemi munduar gjithmonë që të Jo, dakord. Po, këtë radhë kanë dhënë mbështetjen tonë që e përforsojmë zëri. Ju kanë ardhur, ju kanë ardhur dhe gjeneratën për prefekturën, tani është më vëllai. Faleminderit, keni bërë një punë heroike në të gjithë zonat dhe të nderuar qofshit gjithë. Shumë faleminderit.